Edhe a ke gjetë të gjatë personin e duhur? Po, e kam gjetë. Është nga Amerika është. Pse ke dosh me gjetë të Amerikës? Se e të Kosovës diqysh shumë e një moja, diqysh e zije, së më paqeqa që shumë. Se më kom në një ditë rilidhje, po së më kanë shkua, bëdin. Valoj ka ndodhë që jo kur të foqa, jo po më levë lavis, po më levë me dollë. A dhe disa po me dollë, 4 mujë vëtë zgoti. Edhe është një kofë, shpet e shpet një 10 minuta, 20 minuta dhe kaloj. Dhe qështu një kom një 3 kofëtër edhe tani e lash kejt e lash. I love you, I see you in the telefon. Qka ju bon ma të lumë tër njëtë? Bon lumë tër njëtë me pos një person të mirë, a vëdhen që në shkërnita mirë, më mirë vesh, me pos kryti njëjtë se sene. Edhe a ke gjithë të qatë personin të po, e kom gjithë. Është nga Amerika është. Nga Amerika? Po, nga Amerika. A jeton në Amerika, ja, po është nga Amerika? Ja, ju konë në krasi që atërë kërë kom punu, të ne kom gjithë. Vojza? A po, vojza është nga Amerika është. Po, nga Amerika është. Edhe pse ke dosh me gjithë të Amerikës? Se të Kosovës diqysh shumë e një moja, diqysh e zije, së më paqeqa shumë. Se më kom në një ditë rilidhje, po së më kanë shkua, abëdin. Kanë dështu, do më thonë. Kanë bashkë që më deshte me jetë, valla. Abëdin, tani i këmë lonë, këti këmë lonë. Edhe i thash e lonë këtë me Kosovës, tani qëtë një fëtëvonit Amerikës, mirë, ati. I kohë 23 vjetë, unë i kom në senion, ta që i bëjnë 22, mirë. Do të ndolemi tani tek kjo e Amerikës, fillimisht po ndolna tek to që i ke pas dështimet. Po. Çka ka ndodhur? Valoj ka ndodh që jo kur të foqa, jo po më levë lavis, po më levë me dollë, foqmi një dy tre mujë, po më levë lavi, po më levë me dollë, po më levë me dollë, jo ashtu, jo kështu, a dhe disa po me dollë, 4 mujë vëtë zgoti, edhe është një kofë, shpet e shpet një 10 minuta, 20 minuta dhe kaloj, ja ta sëmë i vazhdu kështu, a dhe qështu një kontë një 3 kotër edhe tani e lash kejt e lash. Bash... 3 kotërat kanë qëllot njëta? 3 kotërat njëta, bash njëta. Do thot ma shumë s'ke pas takime me të? Ja, ma shumë, a dhe iq, bash një më dështu dishka iq. Bash, s'kum, po du më heqë me Amet Kosovë. Këtot Amerikës që shë një vëtu? Po se ka tërgju një di, jone. Ka tërgju i di, për tani i kena folë qështu anglesht, ka pa kroqisht, anë të një mu që, një kam një mu me gjithë një aftëbëzë, abëdem, për me shru me një vend qeter, për një vend qeter, për një vend qeter, tani jam sova që në venet, që në venet, se e disha ven në ketë. Si kom përnu një vetë, kërra si kom përnu një zej, me qështu, zanovë të një kam, e tani jam sova që ja rezervë aftëbëzë, se gjumë kërra dhe desha, e tani qështu. Tani më njëftu, abëdem, Instagramin, se në venet, tani e kom bo femër, e kena pas një lidhe për 10 minuta, abëdin, veç me bo si challenge që pjetojnë qëtë, tani kena bo një shënë i lidhe për 10 minuta, tani jene nëftu qëtë, tani kena do kena pi kofë, ta shka morë në Kosovë korekt, kësë ne. E që sa viti një bashkë? Ba, dojë t'i bekoti që një vjetë, po. Një vjetë, po, një vjetë. Edha, po të bënd të lumë tërë? Po, shumë. Fullin me kamera ditë për detë, po në aeroport, po nën, qëtë mirë, në Los Angeles e tonë. Familja që kanë prit? Valoj mirë kam prit, mirë. A, ka pengu? Ja, s'ka pengu, ja. Po shef me gjithë nusën shqiptarë për djallë. Po, kam posje me gjithë nusën shqiptarë, po e kanë di që problemu me këtujnë, abëdhen, tani e kanë lonë krejtë, e kanë lonë. E kanë di që me këtujnë problemu, tani e dhoni, thash, adhe i kumë kalëzu, i kumë këtë tërgu, qështu, e kumë lonë kjeta, ne kumë lonë. Thash, leje se adhe s'ka sembe të Kosovës edhe, si që bërë. Do të të Kosovës pas kanë zhgëni qëtë me temel, ja? Ja, me temel, bashkë kërë, bashkë eqë. A ki mendimin për gjitha vojzat e Kosovës është të njëjtë? Jo, s'po thonë për gjithësi, a bëdhen amon gjysa, s'po di, gjysa së janë amon 30% njën që ashtu janë. A den, s'po thonë për krejtë. Atë kam betë në i pikë kështu brenda vetës që nuk është shqiptare, që se ke gjithë shqiptare. Ja, vëlla, ja, diqysh, se di, jo. Atë plëtson kjo tash që e ki në po, jam plesëm, ka plesu kështu bashkë mirë, adin, ka përqy, kom përqy, abëdin, qështë njojt, gjatësine kena njojt e kena. A lu në rol dhe gjatësia? A lu në rol të këtë dhe gjatësia? Pa, gjatësia lu në rol shumë. Am të regon cili jeni ma gjelos? Valo t'i bo një ma gjelos, se e kishit një fatbolis e kishit atë në Instagram e kishit my boyfriend, a shonë kjo my boyfriend, abëdin. Shau që sa na kanë rrozova pak, tani më çesova. Çish ta sqejoj, çish ta pshtjellë. Ma pshtjellë më ashtu, atë gjë. Mboni ti ndër gjysha që u priu tash, ani ai tash ai tash. Se në futbollist e kam rakt, në futbollist është diçka. Tani e kam rakt, tani thosh ani ani tash. Po xhelozon. Po xhelozoj po. Ja ju ti ja xhelozon kështu. Po po ti bëj atë thotë ku i ku si asa na vend, tani është më kamin atë është më këtu që të orbili sa fol më vëdin. Ai pëlqen Kosova, ai tregon për traditat. I kam kallzuar për traditat që na vën, për traditat që kanë, i ka thon mirë, a i ka kushtu i ka thon, më thon mirë, a i kanë rort. I ka rort mirë. Kimi ja blek këtu veshët. Po po, kesh me kët traditë tonë që kanë Kosovës së ndrojna. Ishte kam marrë me. Ai ka prit ai, i kanë pëlqyer. Valloj mirë ka pëlqyer, valloj i kam kallzuar dosën, a i shikon ato, më i kanë nuk diçka si interesante. Ai për dallom ç'është kjo xheron. Për çka? Për dallom, kur të vesh me dinë. Ah, po, po, ai kam kallzuar, ai pak problem. Përgatitet. Vetëm i kam kallzuar që më përgatit, përgatit, ai ka thonë se problem, edhe më shpokon me lumtur me ty, sepse atë shkoi këtë e vin. I tha që ke kemi jetën në Kosovë. Po, në Kosovë kena me të uve. Edhe sa ko kene marrë në Kosovë? Valoj, se dije, ta këshirë, në është ta ka marrë në korek, kena me nejtë, në është ta një vjetë ati shka në Kosovë,
këto në shpreta ne kena me shkua, që këto e kena shpine kena, i kena me bëzhin e tre shpia i kom të në Gjilani, ka? E tani pja aty kena me shkua në Los Angeles me i tue, për nua, ajo për nuk se pare... Unë mendova që kena me u këthy për krejt. Ja, ja, për krejt, ja, ja, për përshim. Ajë që këthy? Valoj nuk që këthy, se pita në djetë jam unë erë jashtë, në Gjenevë, në Cëre, Abdin Lozon, Mini fjalë po pëlqej ka jeta po, dinamike ja. Turistike apo den çmë thon ti. Turist. Po si turist, a di kam çem, se ka dëgjuj kam sut 30 nota, i kam nuk ka keq, mirë nëse nivet i kam, sa keq. Emrin flamur. A kishe shumë me u adaptu këtu në Kosovë? Valloj probleme kam. Kishe gjet veten diku. Problem, sa di me punë këtu, a bën rrugat e lira, a bën që 18 vjeç është ikon rrugat e kishin i pak shini. 200 euro më shumë, a di kur gjë rreth. Çfarë mendimi ke për moshatarët këtu? Valloj ti bes, pedi, vetë shëlet ikin ta shojmë vënë këtu vit. Po disha më thon. A dhe më më shkumë lemë punu pak më gjallë mua se për këtu vit asnjë gol dëshën e vlen se lemë punu shumë. Problem. Një pyetje kështëm. Kurrë. E dashura jote tash që je te në Kosovë. Po. A xhelozon? A të mon kontakt krejt kohen? Po valloj. E ka tremën që mos po lëvizte diçka. Jo, jo, bashkë e din që nuk e tradhoj, a bën se sana se jo më kallzuat dish lidhë që kam pos, edhe i ka kallzuar lidhë që ka pos. Abdin i ka... Kam pengu t'i lidhjet e saj? Pak kam pengu, po tani Abdin... Kish pos e qëm? Ja, me s'ka pos, i ka i kish pos një tri lidhje, kish pos, po mirë Abdin. Nuk o që i kish pos serios Abdin kështu. Ta që shumë Abdin, sa më thamu kështu Abdin, në diskotikës që sene. Po mirë, nuk o keqë. Që se shën ajo intervjistën, apo e përshëndit? Jo, kri, falem dirë. Që keni... Apo e përshëndit të doshur, dhe se shën intervjistën? A, në që eshe, po... Ja tërkon linkun. I love you, I see you in the telefon. Valo ti po një më gjelos, se e kishit, një fatbolis e kishit atë në Instagram e kishit, my boyfriend, a shronë kjo my boyfriend, a vëden, a shronë kjo se në da një rozova pak, a da një qësova. Qysh të spjegoj, qysh të pështjeli. Ma pështjeli, ma pështjeli, a të këzët, bonit ljumë të rëgjysh e që u pryu, thash, ane, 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 thash, ane, se një fatbolis e kom arakt, në fatbolis e shudi shka, tani e kom arakt, ane, thash, ane, ane, thash, ane, Po e gjelëzën, a? Po e gjelëzoj, po. Ja, jo t'ja gjelëzën kështu? Po e po, ti, a dhe thot ku i, ku si, e se në vend, tani e shema kamirë, atë e shema këtë, që të orë bili sa folë, ma pëdhen. A i pëlqenë Kosova, i tregën për traditat? Po, i kom kalzu për traditat se në vend, e për aditit që kina i ka thonë mirë, adi i ka, kushtu i ka thonë, shme thonë mirë, adi një ka rordë. A kimi a blek të veshet? Pra pa, ketë aditit tonë që kina, Kosovës se ndrojna. Edhe që që ka prita ja, i kam pëlqy? Valoj mirë i kam pëlqy, valoj, i kam kallëzu të sen, adhe që punë e dohë, s'me i kam nuk diçka si interesant. Rekoj për dalom që është këtë gjeron. Për çka? Për dalom, kur të vesh me dimi. Ah, pa, pa, ja, i kam kallëzu, a ja, pak problem. Dhe të përgatitë. Dhe të përgatitë, i kam kallëzu që më përgatitë, përgatitë, a ka të nësë problem, adhe me që më konë me lumë të në ty, e, që të sen, adhe në shkojnë, kete vinë. Më tha që kene me jetu në Kosovë. Po, në Kosovë kena me duhe. Edhe sa kohë kene marrë në Kosovë? Valoj, se di e takshime, nështë ka marrë korek, kena me nejtë nështë një një vjetë, dishka në Kosovë, këto në shpreta ne kena me shkua, që këto e kena shpine kena, i kam një blinë e tre shpia i kom të qënë në Gjilani, kom, e tani pja aty kena me shkua në Los Angeles me i tue, për nuk, ajo për nuk se pare... Unë mendova që kena me u këthy për krejt. Ja, ja, për krejt, ja, ja, për përshim, për nuk. A i që këthy? Valoj nuk që këthy, se pita në djetë jam unë erë jashtë, në Gjenevë, në Cëre, Abdin Lozon,